Pjesa e tretë. Dhe unë, Manush, jam në periudhë kursimesh, kështu që kam gjetur vendin ideal, është Banka OTP Albania, e cila ka një produkt të ri që quhet Deposita Horizont, me interes të përshkallëzuar dhe që ofron normat më të mira në treg në këtë moment. Interesat rriten vit pas viti deri në 6.5% dhe e bukur është se mundi të tërheqësh çdo vit. Kështu që njerëzit që lindin për gjërat më dha, zgjidhin vetëm Bankën OTP Albania, kështu që zgjidheni edhe ju. Bravo Ale. Sa përfundoi Roland Garros? Sa ka ngel Wimbledoni? Sa ka ngel mbrapa Djokovic-i nga Nadali? Jo, është para. Kush është para? 64 në total flas. Pa pik. Po jo me pikon, po them me kështu me tituj. Jo me slam, Grand Slam. Atëherë me Grand Slam. Ja 21, 22. Po pra për kë? Për Nadal. Po çaj mbrapa për Federer. Jo, po flis janë total, në total. Zotri, jo, këtu umri këtu. Janë 64, 59, 54. Atëherë Djokovic i para. Mi pra mirë, po trofeu kush ka më shumë? Grand Slam është një më përpara Nadali. E di si thuti, ky ka marrë më shumë kampionate, po ky ka pas më shumë pik. Ne interesojmë okay, kupën. Po flas në total. Tani për Grand Slam ka marrë një më shumë Nadali. Si ishte kjo turnei fundit? Kjo mundoni fundit. Tenisi tani është vetëm s'po pëlqeu finalja. Pse? Sepse prisja shumë më shumë nga një finale dhe jo vetëm nga rezultati që fitoi 3-1 Djokovic-i, sesa nga sjellja e kundërshtarit Nick Kyrgios, australianit që është një talent, një i lindur super lojtar, por këtu Manush shikoje, është me kapelet kuqe, thyen rregullat konservatore të Wimbledonit. Por që ky është, do të ishin gjithë me bardha, ai del me të kuqe, nuk lejohet asgjë lloj gjëje. Por që u soll sërish si një fëmijë në një finale, madje edhe legjendat më të mëdha të tenisit australian e kanë kryqëzuar në Australi që thon disa nga ata thonë që ky është turpi i tenisit australian. Por ky vazhdon me ato të vetën dhe nuk ndryshon, domethënë unë dje isha tifoz me këtë, edhe vetëm për një arsye, sepse ky s'ka fituar asnjëherë asnjë Grand Slam dhe mendoja që mund të thyej edhe Djokovicin, por dhe mendova që mund të thyej edhe veten e vet me sjelljen e tij. Por kur nuk ndryshoi dhe dje, dhe madje dje teproi edhe më shumë akoma, sepse mbas çdo pike kundërshtonte, fliste, kundërshtonte me arbitrin. Vetëm set në parë ishte pak më qet. Fliste me jati vet në tribunë. Që i jepte zemër gjithkohon dhe duke i dhënë, duke i bërë dhe shenjën këtu që ai ishte komplet jashtë, Djokovic e kuptoi. Pjesën më të bukur. Dhe trajtoi në mënyrën më profesioniste, domethënë. Pjesën më të bukur ku Wimbledon nuk e kishte kët. Meshkët pe kishte femrat. Ai ishte gjëja më e bukur që ndodhi. Triumfoi sporti mbi politikën. Ajo që fitoi është Elena Rybakina. Është ruse, e lindur në Moskë me prindër rus. Wimbledoni kishte vënë rregulla kësaj radhe që mos marrin pjesë tenisët rusë dhe bielorusë. Dhe gjithkohon sa e kualifikoi kjo, desa shkojnë finale, media thonin ose frikë për organizatorët, tha që po na del një ruse. Po. Mos ishte katër karaçe. Dhe triumfi i saj i dha mundësi shumë gazetave, shumë opinioneve që kanë media për të thënë që pse i ndani me politikë njerëzit. Ke sporti, pse jo? Edhe tani çat ndodhi, e fiton tenisë puro ruse, fiton medalje në Wimbledonit, vendi më konservator dhe sporti. Pasaport Kazakistan. Fajson Kazakistan. Me pasaport Kazakistan. Ka 4 vjet që bën për atë, por ata e quajnë me origjinë formuar në Kazakistan. Po 10 vjet se ndalojnë dot. E quajnë, po nuk e ndalojnë dot, por ata e kishin domethënë moralin që mos i ndalojnë sportistët luajtës. Ai është sport individual. Nuk është sport shtetëror, ai sport nuk ishte favorit. Ai smori pjesë me Medvedev, smori pjesë Rublev. Nëse mi më do të thotë ata morën çantën e futbollit rusë. Sportisti më i mirë në botë, që është Novak Djokovic, rrezikon të marrë pjesë në US Open me rregullat që ka Amerika. Tash ç'i kuptim ka? Jo s'ke pasaportën e Covidit, s'ke bërë këtë, s'ke bërë këtë. Gjithë ato që kemi diskutuar ne. Ky më i mirë do jetë në Amerikë, tani që fitoi Wimbledonin. Para se të kalojmë ke Adi, ku kalojmë pushimet çunat e Shkupit si puna jote? Nuk jam çumë çuni Shkupit. Mos e them me gallat. Që jeton atje? Në Shqipëri. Zakonisht Shqipëri. Po. Në pjesë të jugut apo edhe në pjesën e jugut, ndoshta po. Pak qetësi me familje. Jemi pritur, besoj Shqipëri ka lënë mirë. Tano ti kur më lele zakonshme? Në hipotek. Mund ditësh? Drejtora s'bën pushim me drejtorë, s'bën pushim mos i vet. Ne më shërbim popet më nus. Na kam votuar të shërbej. E kam thënë. Je si on them. Hajde bashkë vini atë se kam. Hajde me vini atë këtu. Bëni atë si çift që keni. Urime Tiranës për nesër, je? Urime. Edhe Partizani 20, no? Suksese. Partizani 10 më nus, çfarë problemi? Partizani 10, pas 10. Dëgjoj ama ti. Kjo urime që i thua ti më pëlqen sepse ja ke prerë që do kalon. Po, dëgjoj. E jani të dy. Zalo, ai bashkë me Riolën ja këtu. Hajde. Hajde këtu. Bëj mbyllen.
Por para se të shkojmë, kemi Adin dhe... Ne tani do të kemi mundësi të ndjekim anën njërzore sportit më atë, po janë dhe Ida Zavalanin. Ata kanë vizituar ekipin e Ping Pongu të Tiranës, kështu që do tjetë shumë interesante për të ndjekur. Kështu që ishte gjithçka, vazhdonim me Adin, ne ju presim javën tjetër, kemi një histori botërore, para se të mbyllim në javën e fundit me Top Arenat ndër vite. Eriola, suksese, po ti do vish javën tjetër, që të kemi këtu, po suksese për Tiranën nesër. Veniata, që gjete këtë anit speciale që të shofë që ka një vojtë feeling? Dijo, zemër, këta mund t'jede një se jetës tonë? Pa tjetër. Po si të rojë. Veniata, tha, si me të me zaloshin, tha. Ti e me i mirë? Ti e tip, tha, si italiano, tha. Ja, u s'jede këtu! Për shëndetje, Alesia! Për shëndetje, Alesia! Për shëndetje, Manush! Besoj se nuk ka nevojë për prezantim Ida, sepse ne po flasim për sportin e ping-pongut. Ping-pongut, po për cilin ekip të ping-pongut do flasim sot? Adi, ne dim që ne të procesi sportiv gjithmonë merremi me kampiona ose nxjerrim kampiona dhe bëhet fjalë pikërisht për ekipin e klubit të Tiranës. Kështu që e nisim direkt kronikën duke marrë intervistë trajnerin e këtij ekipi, zotin Jonuz Tufa. Po, na flet aty që është në stërvitje. Po, e lëm këtu. Trajneri i ekipit të Tiranës prej sa vitesh? Pastaj do na flisni pak edhe për eksperiencën tuaj si sportist dhe pastaj si trajner. Faktikisht nga sportist që kam qenë në klubin e Tiranës nga vitet 72-3 që kam filluar aktivitetin. Trajneri kam filluar ka vitet 85, ke 30. Po mas viteve 94 nuk kam qenë ke Tirana, po kam qenë ke studenti nga që vitet e tranzicionit bën vetëm, njëla vetëm si sportist qofë si trajner. Edhe shkolla ke klubi studentit, i vetëmi klub këtu që aderova dhe atje gjithë titit që mora ke, që mërshë ke klubi 7 mundore, asa kohë e fillon kalun ke klubi studentit. Dhe këtu jemi me kinezin shqiptarë, le ta themi këtu, kampion 18 herë në sportin e ping-pongut, 18 herë. 18 herë si individ. Faktikisht ke ekipi Tiranës, unë kam qenë i vetëmi kampion, nuk kam pas shok që të më shoqëroshin, kurse sot që drejtoj ekipin e Tiranës, i kam gjithë kampion dhe kjo është kënaqësia ime që... Mirë, Ida, për të prezentuar dhe atë që duhet thënë si element fantastik dhe simpatik i kësaj historie është, ky ekip, pra ekipi Tiranës në ping-pong, drejtohet dhe nga Jonuzi dhe nga zonja e ti, nga shoqja vetë, apo jo? Pra pur rekru? Sepse nuk e përmena se kam 119-ën që jena bashkëshorë të dyre. Jemi nda, apo jemi nda? Jo, nuk jemi nda, po që kemi në karjerën sportive bashkërisht 119-ën që bashkëpunojmë. E kemi bashkëshorë të në këtu? Po, nuk dajme në asje. Nuk dajme, ja kush? Po. Zonjë, përshëndetje. E keni marrë për sipër pra burrë grua që të qoni ping-pongun shqiptar për para? Po, ta ma mi se thua. Ke folë shumë qartë, gjërë dhe gjatë më ke kajshë. Ja shumë fantastike. Vetëm ndryshim është që unë 90-ën kam qenë kampion absolut, kurse Loshi Bashkëshorte ka qenë nën kampione. Keni rënë dashuri duke bërë ping-pong apo? Tjetër, ka qenë sportistë studentit, unë kam qenë në Tiranë. Sta po ndodhi. Them ju falenderoj me shpirt, po gazetarë se ju që jeni model. Gazetar kampion mund të them. Ste ta bëjmë si kështu. Ky është paradoksi. Për ne ju gazetar kampion. Jo. Hajde atë shkojmë te protagonistë tani. Përshëndetje. Si quhesh? Gleos. Sa vjeç je Gleos? 9. 9 vjeç. Dhe sa vite ke di që mësh me ping-pong? Unë e lash një periudhë, pastaj fillova prapë. Po, dhe mbabi më çoi në basketbol. Pastaj kuptove që dashuria e vërtet ishte ping-pongu. Po të shikoje që po kishe përballje me një vajzë. Kush janë më të fortë, djemt apo vajza? Djemt. Djemt janë pra? Po. Ti je kampion me sa mora vesh. Është në kampion? Në kampion. Edhe në Kosovë, ka dalë i dytë. Edhe në Kosovë. Ikë para kamrës atje. Edhe çdo doj zemra thuaj për sportin e ping-pongut? Mua më pëlqen shumë sporti i ping-pongut. Gleos i djali atje është një njeri që unë dua ta mund me pa tjetër. Dhe kur të rritem... Bravo, bravo, ja, që duhe ngo, tani. Dhe kur të rritem, unë dua të bëhem kampione si profesori im. Përshëndetje. Përshëndetje. Si quhesh? Etjen, Qosja. Bravo, pra dhe mbi jemi. Qa të themi babit dhe mamit? Faleminderit që më futët në këtë kurs dhe më bëtë kampion. Qfar kingu, ma? Qa kingu? Si e ke emrin ti? Marvi. Marvi? Gjata. Qfar dëshiron të bësh kur të rritesh edhe qfar mendon se do të arrish me sportin e ping-pongut? Unë mendoj se kur të rritë do të mbëjmë një ping-pongist
i Zoti dhe mendoj që do të dalë shumë herë kampion. Ti je? Redis Kalaja. Si të lindi dëshira për qenë pjesë e ping-pongut? Duke parë Kedin, cilin e kam fshëri, duke parë se si luan aq mirë, aq me pasion, thash se mos ta nisloan këtë sport. Provova dhe tani e kam shumë dëshirë ta heq. Bravo. Po s'osh më mirë trinjtë lagjat e lokale aty, ha, ato çuma të lagjës, trinjtë aty për dall, ha. Dark shopping dhe një cigare. Po s'osh më mirë aty? Jo, asnjëherë. Po si ti bën shokë pas klasës, vin bëjmë ping-pong. Le të vin ping-pong, në fillim do ju duket si sport kot, po më pastaj do ju pëlqejshëm. Prezanto. Atëherë un jam Daniel Shullani, jam 12. Je kampion? Kampion nuk mund të jem, po deri në vendin e 5 kam arritur. Po do t'ja marrim me vrrull dhe me vrap për kap vendin e parë patjetër. Po. Do mundoj. Me shërbitje, me mundim, me lodhje, me gjithë. Edhe me regjim, edhe me pjesë. Po. Po, me shumë suksese. Faleminderit. Unë do të prezantoj Qershin Mbitor. E djove mbiemrin Kalaja. Pak më parë, është mbiemër i madh ky për sportin e ping-pongut edhe bëhet fjalë për një nga kampionët. Prezantoj edhe për publikun e procesit sportiv. Quhem Kedi Kalaja, kampion 19 kombëtar, kampion për të rritur dhe kampion 17 për Kosovën. E do na lëshë në vend? Po, ti je kampioni për U15. Do japësh një premtim për vitin që vjen? Për vitin që vjen, pretendoj që dalim kampion balkanik, në base e kampion jo, por tek vendet e treta, vendet e dyta e sigur. Regjistrohet kjo? Regjistrohet, është premtim. Ju përshëndesim nga Kedi. Faleminderit, suksese lart. Suksese Kedi. Po të shikoj që po stërvitesh me profesore. Në ndru Qershia mbi torto, ngeli e fundit djali. Po të e mbëlqira për në fund. Si e ke emrin ti dhe sa vjet që? Emri im është Daniel. Oke, dhe sa vjet është Danieli? Nëmë. Sa ko ka Danieli që meret me ping-pong? Nuk e di nga 2 muaj ose 3. 3 muaj, edhe kush të soli këtu ty? Kush të tha për ping-pongun? Babi. Unë të rëj shumë suksese dhe ti të bësh një kampion shumë i mas si që meriton nëse do të punosh fort. Mirë? Falenderit. Po, me këto falenderime Andi do të mbyllim këtu këtë rubrik për sonte, bashkë kemi qenë bashkëpunëtorë shumë të fuqishëm. Nuk e di, nuk e di, me jetë për momentin, për momentin, për momentin, ju themi natën e mirë. Natën e mirë.